tre shenjat që nuk dorëzohen kur, marrin goditjet më të rënda dhe kthehen më të fortë se kur. Ekziston një kategori njerëzish që duket se janë skalitur nga një material tjetër, diçka më e fortë se mishi dhe kocka, që u lejon të qëndrojnë në këmbë edhe kur bota rreth tyre thërmohet. Nuk bëhet fjalë për fat, por për një arkitekturë psikike të lindur, një lloj qëndrueshmërie që astrologjia e identifikon të disa shenja specifike si një dhunti që shfaqet vetëm në errësirën e krizave më të mëdha. Këta individ nuk janë imun ndaj dhimbjes, por kanë një aftësi gati mbinjerëzore për ta përpunuar atë, duke e kthyer çdo goditje të rëndë të jetës në karburant për rrugëtimin e tyre të mëtejshëm. Kur të tjerët humbasin busullën dhe kërkojnë shpëtim të rrugët e lehta apo të ndihma e të tjerëve, këto shenja të zodiakut hyjnë në një gjendje qetësie të ftohtë, duke u mbështetur te një forcë e brendshme që shpesh i lë pa fjalë ata që i rrethojnë. Ata janë njerëzit që nuk dorëzohen kur situata duket e pamundur, jo sepse nuk kanë frikë, por sepse vendosmëria e tyre është më e madhe se çdo pasiguri. Kjo forcë mendore nuk vjen nga arroganca, por nga një vetbesim i thellë dhe i heshtur, i kalitur përmes sfidave që kanë kaluar më parë. Ata nuk presin që stuhia të kalojë, por mësojnë të navigojnë në mes të saj, duke i frymëzuar të tjerët pa thënë asnjë fjalë. Thjesht përmes faktit që mbeten të palëkundur, për këto shenja, çdo rrëzim është thjesht një moment analizimi dhe çdo dështim është një mësim i domosdoshëm për të ndërtuar një version edhe më të pathyeshëm të vetvetes. Ata nuk kërkojnë mëshirë dhe nuk pyesin pse unë, por përballen me realitetin me një këmbëngulje që i bën të duken të pathyeshëm, duke dëshmuar se forca e vërtet nuk matet me atë që nuk rrëzohet kurrë, por me atë që ringrihet me një autoritet që vetëm dhimbja dhe përvoja mund ta japin. Akrepi, strategu i errët i rilindjes, për një akrep, kriza nuk është fundi, por mjedisi ku ai ndihet më i gjallë. Në sundimin e Plutonit, planetit të shkatërimit dhe rindërtimit, kjo shenjë zotëron një mekanizëm mbrojtës që shumica e njerëzve nuk e kuptojnë dot. Kur jeta u shembet para syve, akrepat nuk bërtasin, ata vëzhgojnë. Qetësia e tyre në mes të stuhisë është pothuajse shqetësuese për të tjerët, sepse pas atij vështrimi të palkundur fshihet një mendje që po kalkulon çdo lëvizje për t'u rikthyer. Forca e tyre e vërtet qëndron te heshtja taktike. Ata mund të jenë duke kaluar betejat më brutale shpirtërore, por bota do të shohë vetëm një njeri që kontrollon situatën me një ftohtësi prej mermeri. Akrepi është si Feniksi, ai e lejon veten të digjet plotësisht, vetëm sepse e di me siguri absolute që hiri i tij do të jetë baza e një fuqie të re, edhe më të pathyeshme. Virgjëresha, arkitekti i logjikës së çelit, aty ku të tjerët humbasin në emocione dhe panik, Virgjëresha gjen strehtë të logjika. Forca e saj psikike nuk vjen nga agresiviteti, por nga një racionalitet i pamëshirshëm. Për një virgjëresh, çdo problem është thjesht një ekuacion që pret të zgjidhet. Ajo ka aftësinë unike për ta ndarë veten nga dhimbja në momentin e krizës, duke u fokusuar vetëm te hapat praktik. Ndërsa bota rreth saj bërtet, Virgjëresha po harton një plan rezerv, po analizon rreziqet dhe po gjen rrugdaljen më efikase. Kjo mendje e ftohtë nuk do të thotë mungesë ndjenjash, por është një mburojë intelektuale që e lejon të ecë përmes zjarrit pa u djegur nga stresi i panevojshëm. Qëndrueshmëria e saj vjen nga fakti se ajo nuk e pranon dështimin si opsion, për sa kohë ekziston një zgjidhje logjike në horizont. Bricjapi, muri i palëkundur i disiplinës. Bricjapi është shenja që nuk njeh gjynjëzim, sepse ai është ndërtuar për t'i rezistuar kohës dhe presionit më të lartë. Si një shenjë toksore e udhëhequr nga Saturni, ai e sheh vështirësinë si një gjendje natyrore të jetës. Forca mendore e bricjapit është e heshtur, e rëndë dhe dinjitoze. Ai nuk kërkon vëmendje për sakrificat e tij dhe rrallëherë do të shihni një bricjap të ankohet apo të shfaqë dobësi në publik. Kur gjërat bëhen kritike, ai thjesht shtrëngon dhëmbët dhe mban mbi supe pesha që do të thyenin kudo tjetër. Kjo aftësi për të mbajtur kontrollin e plot mbi veten dhe mbi mjedisin rrethues, e bën atë shtyllën ku të tjerët mbështeten kur gjithçka dështon.
Britsjapi nuk e fiton betejën me shpejtësi, por me qëndrueshmëri, ai e di se nëse qëndron mjaftueshëm gjatë në këmbë, çdo sfidë do të dorëzohet para tij.